Demokratët kanë festuar 11 dhjetorin, ditën kur 25 vite më parë mori jetë ky formacion politik opozitar, i cili nga ajo kohë qeverisi vendin për rreth 13 vjet në kohë të ndryshme. Në palatin e koncerteve u mblodhën themelues të Partisë Demokratike, eksponente lartë, përfaqësues diplomatikë dhe qindra mbështetës. Teksa u përkullën të themeluesve të Partisë Demokratike, Basha tha se 11 dhjetori është ditë apeli për gjithë demokratët. I dashur miku im dhe miku i gjithë demokratëve, lideri historik Sali Berisha, ju drejtohem ju dhe në përmjet jush të gjithë themeluesve me urimet më të përzemërta që do doja të ishin medalja e mirënjohjes së thellë të gjithë demokratëve dhe times gjithashtu për ty, për gjithë themeluesit e Partisë Demokratike. Ju e krijuat dhe ju e mbajtët Partinë Demokratike, formacionin më të fuqishëm të qendrës djathtë në Europën ish komuniste. Ne e dim se çfarë do të thotë kjo. Dua të theksoj se me Sali Berishën dhe themeluesit e tjerë të spikatur, me Dvjetrit dhe me Trint, Partia Demokratike është më e fortë, më e bashkuar, më e urtë, më e mençur, më energjike. Ky përvjetor, tha Basha, i ftoi të gjithë demokratët të hedhin shikimin përpara. Sipas tij, qeveria Rama është një rrezik në veprim që duhet larguar. Të ikë fatkeqësi qeveria, të qëndrojnë qytetarët, të bjerë oligarkia, të ngrihet liria dhe demokracia. Ky është vendimi i 8 dhjetorit të dytë. Ish kryeministri Sali Berisha e cilësoi veten me fat se ka qenë njëri prej demokratëve të cilët sipas tij e ngritën Shqipërinë në rrugën e lirisë. Liri që sipas liderit të opozitës prej 2 vitesh është në rrezik nga qeveria Rama. Sot shqiptarët, tha Berisha, duhet të jenë më të guximshëm se në vitet 90 dhe të bashkohen për largimin e qeverisë. Viktor Hugoj ka shkruar në një vjeshtë të tij dhe un po ja marr hua sot këtu. Sikur një mit të mbeti, do të mbetem njeri prej jush, sikur 100 të mbeti, do mbetem njeri prej jush, sikur vetëm një të mbeti, do të jem njeri prej jush. Rof Partia Demokratike, Zoti bekof demokratët, Zoti bekof Shqipërinë, flamur e sajnë, shqiptarë të do që janë. Se cili prej jush, çdo shqiptarë, çdo demokrat të mendoj nga mëngjesin darkë për të gjitha format e mosbindjes civile paqësore, për të qerur sa më parë këtë klik. Ndërsa ishte drejtuesi i Partisë Demokratike në vitet e para të themelimit të saj, deputeti Eduard Selami tha se alternativa shqiptarëve është Partia Demokratike dhe ngjallja e shpresës tek qytetarët do ta rikthejë në pushtet. Si thot John Kennedy, aty që besohet nga ai dhe më shumë pritet. Prandaj dhe sot Shqipëria pas 25 vjetëve përsëri ka nevojë për një rigjadërim të vlerave më të mira të shpirtit demokrat të shqiptarëve. Me të drejtë shqiptarët, për shkak të keqeverisjes, po humbasin shpresën. Por ku më shumë dhe ku duhet ta kërkojmë përveç se Partisë Demokratike? Prandaj ky është detyrimi joni për Bashkët. Prandaj nëse unë ngre zërin kritik disa herë, e ngre pikërisht në saj të këtyre vlerave, të këtyre shpresave, këtij besimi që shqiptarët kanë tek Partia Demokratike. Unë mendoj që shumë shpejt Partia Demokratike do të rikthehet dhe njëherë në pushtet, do ta kthejë Shqipërinë në rrugën e mbarë, në rrugën e Europës, në rrugën e përparimit. Festën demokratëve ja uroi nëpërmjet një video mesazhi dhe kryetari i Partive Popullore, Joseph Doll. Arritjet në 25 vite, tha, janë vënë në rrezik nga kriza ekonomike dhe politike. Ndaj kërkoi nga demokratët që ta marrin seriozisht rolin e opozitës për t'u dhënë shqiptarëve alternativën që ju duhet. Në podiumin e kremtimit të 25 vjetorit u ngjit drejtuesi i Fondacionit për Liri dhe Demokraci, Arbeni Mami, kryetari i Lidhjes së Gruas Demokratike Albana Vokshi dhe kryetari i Forumit Rinor, Belind Kılıçi.